shqiptar. Jemi zyrtarisht në ditët e fundit të vitit 2023 dhe ne jemi shumë entuziast dhe dalohet emocioni edhe në studio. Prandaj unë dua dhe ne të gjithë duam që maraton të mos jetë ngjashme me asnjë tjetër më parë, sepse duhet kemi emocione të bukura, duhet kemi përjetime të vërteta, mund të kemi edhe lotë. Por besoj dhe mendoj dhe jo, nuk do kemi sherrë, këtë gjë e di të sigurt. Dhe sidoqoftë, është sërish një maratonë pa zakon, sepse në krahun tim të djathtë nuk është as Aulona as Castro, por është Fation Kuqari. Nuk e di çfarë fiksimi ka ky program me Fation Kuqarin dhe nuk e di ç'e mirë apo çfarë e keqe e ka sjell Fationin në këtë studio. Përshëndetje Megi, përshëndetje të gjithëve. Po ta shikojmë çam ka sjell. E ke parë programin? Mirë apo e keqe? Për ditë. E ke parë? Për ditë. Si të duken? Mashallah, është shumë ndryshe, më kupton, janë shumë të natyrshëm. Hahet ndonjëri me ty nga këta? Ne nuk kemi ngrënë, nuk kemi ardhur për të ngrënë me njëri tjetrin, të paktën unë kam qenë para 3 vitesh, por që ju uroj suksese të gjithëve çunave dhe gocave dhe inshallah dalin të përputhur. Po me gocat po thishte po ti. Dhe Neda Balluko, përshëndetje Neda. Po sfola unë me kim harran. Po nëse do kishe qenë këtë edicion, me cilën nga këto goca do kishe dalë? Nuk jam. Ëh? Është mbyllur ajo gjë, nuk jam në edicion. Nuk je. Po tash pa pra rikandë. Po këto goca nuk je. Jo, nëse do isha unë se. Po me një kompliment nuk do. Jo, kompliment sigurisht jam të gjitha. Mendoj që ta zbulojmë gradualisht Fation. Do t'i japim një përgjigje në vazhdimsi në programet. Po. Goca yje. Si jeni? Shumë mirë. Ju pëlqen Fationi live? Do doni ta kishit konkurrenc? Do ishte ideja e keqe. Ja, e ndryshun shikimin krejt shtash këtu na. Ata kthej mua na kshir mua në mes drejtë këtë moment. E shikon si jam? E shikon atë jo ti shiko. Un po shikoj shumë mirë, po shiko ti. Po shiko ti. Nuk. Atëherë tregoj se ndoshta jemi aq dominant, jemi shumë gjenti. Jemi shumë gjenti me këto vajzat. Duhet me vapraj ka pak. Vetë, dëgjove çfarë ka Fationi? Sa foli Alba, ti reagove direkt, ti mblodhe dhe ushtarët aty rreth rrotull, dhe Fationi tha, po jo, mërë se po të nga të smon. Që të gjohë pak nga dikush që ka një eksperiencë më gjatë se ty. Që keni një pëlqim i disë jush, është shumë e sigur kjo gjë. Realisht, ju shkoni shumë e njëri tjetër dhe jeni tipa shumë të ngjashëm. Me kupton, pavarësisht se ti bën si i keq, po ti nuk e ke këtë natyrë. Mua më pëlqen mënyra se ka replika, vetat, nuk kemi kohë për replika, do kalojmë në moment tjetër tani. Kemë një surprizë shumë të këndshme në studio nga një personazh që është e sigur që e nje e gjithë Shqipëria, a i ka vendosur që të sjell një surprizë për njërin nga konkurentët tanë. Bëhet fjalë për një nga kontribuesit kryesor të kualifikimit të Shqipërisë për të dytën herë në European, Jasir Hasani, ka një surprizë për një nga djemët në studio. T'lutem, Giulio? Oh. Oh. Help. Për Vedatin, bravo. Është një fanell e Kontares që mban emrin e Vedatit. Çfarë lexon aty? Për vllahun tim Vedatin. Oh, sa bukur, një duart rokitje. Jasir Hasani, futbollisti i Kontares, njëkohësisht edhe mik i Vedatit, ka vendosur të surprizoj kështu në studio. E vlerësoj shumë, po dridhna se Jasiri ka dhënë shumë për këtë kualifikim. Rasti i Jasirit që e tregon veten që është i Maqedonisë, se na shqiptarët e Maqedonisë edhe kam tash për momentin edhe fjalët janë shumë emocionuese, se na shqiptarët e Maqedonisë çdo herë jemi kanë nënvlerësuar, çdo herë jemi kanë shkelur se në vendet e huaja kur shkojnë ai thonë jena të Maqedonisë, jena shqiptar dhe nuk e kuptojnë këtë, kurse na me zemër të thellët jemi shumë shqiptar dhe i vlerësojna, domethënë gjithë se edhe momenti është ndoshta shumë emocionuese për mua. Dhe kjo dhurat për mua është shumë e veçantë dhe mendoj se për këtë vit është gjëja më e bukur që ma kanë bënë ose ma kanë dhuruar. Jasirin e kam shumë shok. Edhe e falenderoj shumë për këtë dhurat. Vedat, e shikoj që të emocionoj shumë marrëdhja e fanellës me emrin tënd aty. Çfarë marrëdhënie ke ti me Jasir Hasanin? Jasirin e njoh që 5 vjet, edhe është njëri prej personazheve në të cilin ja ikën e flokët aty. Oh? Një fëmijë në Shkup, është i rrethinës Shkupit.
Edhe e vlerësoj shumë, zemra të më rrej shumë se me të vërtet që ka bohe dhe imozhin në të cilën ja ka dhonë gjithë shqiptarëve të Maqedonisë këtu në Shqipëri dhe vlerësimin që e ka, është shumë e madhe, edhe vlerësimin që përmep ai musët. Po, a je sëpërdashës ti, apo prej Jasirit shikon edhe pak futbol? Jo, jam sëpërdashë, po tani edhe shkoj ku shkon ai, dhe më thonë me komtarën, jam, dhe më thonë, mbas Atina. Si e ke parë rikthimin e Jasir Hasanit edhe kontributin e ti për komtarën? Po, Jasiri ka tregu, dhe më thonë, që e dënë këtë Shqiponjë shumë, edhe është, nuk më me thonë që ta është një Shqiptar, i vërtet se kretje mi Shqiptar, po ka luftu, mi a dhonë vlerat një Maqedonis, dhe më thonë, veriore, shumë të madhe, mi të regu se edhe na egzistojmë, edhe na jemi këtu që sa vite na ka shkel, dhe më thonë, Jugoslavia, edhe do qemi me Jasirin kret, edhe se do më sunë do qemi pari që zonin e mëromë të ka me dhonë në Evropian që do të madhe në Gjermani. Vedat po, atë me këtë rast shpresoj që Jasiri edhe të të marrë dhe ti të jesh edhe frizeri zyrtar i kombëtares, Vedati Përputhen i kombëtares, kombëtares shqiptare. Shikoj, ty të ka dhuruar bluzën e ti që është numri 9, edhe unë di që fanellat me numri 9, futbolistët me numri 9 janë kryesorët në një skuadër, kështu që shpresoj ta mbash me nder, me dinjitet dhe ti të jesh sulmues numër 9 në studion e Përputhen. Bravo Neda. Bombe. Vedat, më bëhet qefi ta gëzosh fanellën. Ne falenderojmë shumë Jasir Hasanin, i cili nuk donte ta linte vetëm me këtë fanellë, ai në fakt ka dashur të sjellë një video mesazh për të treguar mbështetjen e tij ndaj Vedatit. Përshëndetje, ata fanet që keni në studio, ja dhuroj shkopianit tim Vedatit, ju uroj suksese gjithëve. Jo, Vedat, mos më thuaj që do emocionohesh tani. Po. Ëh? Emocionona se Jasiri shumë rroll ka dhënë video për dikan dhe me avon dhe këtë video është edhe më e vlerëshme sot për mua, se nuk e ban rroll e hiç se nuk përshtatet me... Nuk e di, e ka si tip... Nuk bëm video dhe... Që më ka po këtë video sot është... E vlerësoj shumë. Dhe të na ishi veprimi madhë që Jasiri po bëm për ty, po? Shumë, jo pak. Pra je i rëndësishëm për të. E du si vla. Më bëhet qefi Vedat që ke këtë marrëdhënie. Falenderojmë dhe njëri Jasir Hasanin dhe i them këtyre vajzave që keni një punë shumë gjatë përpara sepse Vedatin e bëjnë kur e bën për të qartë shoku i tij. Dhe asnjëra nga ju s'ia ka dalë deri tani, është shumë e vështirë. Okej? Okay? Kështu që herë tjetër merrni një fanell kombëtari dhe filloni të tribloni pak dhe mbas të bëni më interesante për Vedatin. Çfarë pas qeftë veshë këtë emision? Do ta veshësh, Visha. Me sa duke duhet të mbaj muhabetin mirë me Jasirin që të kemi muhabetin mirë me Vedatin. Si? Bravo! U vesh Vedatin! Qa pas qef tash me pas? Një van gollë. Shumë moment i bukur, faleminderit Vedat. Mbaje, si që tha dhe Neda, me nder dhe dinjitet deri në fund të kësaj maratone të fund vitit edhe shumë mirë që e veshe, me qënë se ka qënë një nga arritjet e mëdha të vitit 2023 dhe kualifikimi i Shqipërisë në Europian. Ndërkohë, duke vazhduar rrugëtimin tim jashtë studios të Përputhen, dje isha tek mamaja e Saides, por sot do t'ju tregoj se si shkoi udhëtimi im tek mamaja e Gertit. Kam shkuar në Kavaj, dhe kam takuar maman e Gertit, e cila kishte shumë për të treguar për djalin e saj, për eksperiencën e tij në Përputhen, dhe ka treguar jo pak, por ishte shumë bujare me thashe theme dhe gjëra që Gerti nuk i ka treguar në studio. Akoma dhe më shumë. O, sa kishte Gerti. O, zote. Ka shumë gjëra për të thonë, po me vërtet jam shumë krenar për mamin që kam. Po je emocionuar pak që ta shikosh mamin tënd tani televizion që flet për ty? Po, sepse e di që karakteri ka, e di që dhe këtë folë shumë, te për sa që duhet, shu që kam edhe frykë, për edhe qepë se e më kërnarë për mamin që kam, për zotin. E ndjekim takimin tim me mamin e Gertit. Town 2 Kemi ardhur në Kavaj, sepse do takojmë
mamin e Gertit, unë kam një location në telefon, dhe nuk i kemi thënë asgjë që kemi arritur, dhe do shikoj nëse e kam të sakt këtu. O, mirë. Si jeni? Mirë. Përshëndetje. Si e? Mirë jeni. Si e shoni? Mirë, më mirë. Ku keni ardhur sot? Tani kemi ardhur shkëm të shtëpia Gertit. Gergjeçit. E, mërë. Ku e ka shtëpinë Gertit? Këtu është? Ja, këtu është Gertit. E ke patë për pusën Gertin? Po, shumë mirë, shumë mirë. Sukses. Të pëlqen Gertit ty? Më pëlqen shumë edhe programin rallëtar. O, faleminderit. E ka të mirë mamën Gertin? Ka shumë mirë. Ha? Ka shumë mirë, me mentalitet jo shqiptar, me mentalitet italian. Si ka të era këtu? Ja, këtu, po. Ua! Ja, ku e të një mami Gerti. Ua, të të përmësie. Të të frizie. Falem derit. Falem derit. Sukses. Falem derit. Sukses. Si të duket Gerti aty? Gerti shumë mirë jam. Më pëlqen shumë programi. Mirë, do flasim pastaj për Gertin, s'dua flasim. Okay. Gertin, mua duket sikur ti të shqar koka nga përputhja gjatë kësaj kohe. Tash jam print. Ti vetë çfarë fjalë? Un jam stiliste Roba Qeps. Jeton në Kavaj? Jo, tash i kam ardhur me shoqëru Gertin. Ah, do të thonë ti je në... Un kam 4 muaj që rri me Gertin këtu. Që kur ai vendosi të vinte në përputhje. Ke jetuar në Itali, domethënë. Në Itali 26 vite. Do të thënë, ideja jote është që të mbaroj përputhjet dhe të rikthesh në Itali? Po, normal. Po, në Itali? Jetën atje e kemi. Unë në Itali jam në spital. Punon në spital? Po, shumë mirë. Ndihmës infermiere, tek këto me aftësit kufizuara. Një vendosje e përbashkët. E kështë takuar tjetë? Dhe, po, shumë mirë. Po? Vinte këtu, kënë ardhë disa herë këtu në Shqipëri bashkë. Ishte italiane? Me bërë pushimet, po. Si shkoje ti madhe? Shumë. Vërtet? Më shumë se vajzën duke. U mërzite? Shumë. Kur nda Gertë? Shumë mërzite. Sepse i kishin bërë planet, do martoheshin, patë në kryu shpinë fantastike me të gjitha kushtet e vendosë. Po sa është kokë derë Gertë atëherë? Të dy një karakter, dhe kur të dy janë me një karakter, nuk shkollë, se kokëm kokë. prit një, rri këtu, ti s'do lëvizësh, mos lëviz fare, ajde me mua ti. Qa ti qojmë? Do marim qik uj, se bollë kështë lodhur që ka pastruar. Shërbej unë. O, mirë se të gjeta! Kushtë për qenë aty në shumëti? Në fillim e mendova për Gabrielën, ku filloj programi. Të duket e nga pamja? Nga pamja dhe si karakter në fillim ashtu, kurse tani them se sa i bja. Ti e dje që Gerti kishte pasur lidhje me dy goca paralelisht? Jo, absolutisht e kam dëgjuar në emision dhe ngela shumë keq. Kjo është pak i qik jashtë asaj. Normale sënde. Time, jo të Gerti. Koncepti tim, me gjithate unë çdo gjë e pranoj nga Gerti. Që doje që të vlerësonin vajzat e Gerti? Mbi gjitha kulturën që ka, mendjen e hapur që ka. Është i pastër, është i sinqertë. Të jep shpirtin. Kjo është shtëpia juaj në Kavaj? Kjo është shtëpia e prindërve të mi. Ah, okay. Që tani nuk jetojnë më. Dhe ne kur vim nga Italia, vini këtu. Vim këtu, kalojmë pushimet. Që do ham? Bëjmë makarona? Hi! Gatim italian? Do t'i bësh ti apo t'i bëj unë? Bashk. Gertin unë e kam çdo gjë, motër, vlla. Min. Në shprehjen e... E ka përmendur në program, edhe nga ka prekur gjithve, do me thënë, është absolutisht histori shumë e rëndë. Dhe për t'i ndodhur dikujt, flasë për Gertin në këtë rasë, ato e kemi aty për jam e bindu që është
shumë e rëndë për të gjithë ju, po është e rëndë për Gertin që ka qenë një moshë më të re për të përjetuar një vindje aq të madhe. Në kohën që na ndodhi që e zbulum sëmundjen, Gert ishte në një moshë shumë të vogël. Në një moshë që kishte nevojë për dashurinë e prindit, ishin prezent. Ne na ra gjithë ajo bombë dhe fillum pak që të merreshim me gocën. Ishte e vështirë për ju që Gerti duhet ishte dhe donator për motrën e vetë? Momenti më i vështirë i jetës time, kur duhet i thoja Gertit që duhet i jeptim i dollën motrës, dhe ishte vetëm 11 vjeqë, si duja shpjegoja. A i pak sa edhe mund të kuptante, po jo dirin, deri diku. Mami, unë jam më i lumtur në botë që më jepet mundësia ta ndihmoj motrën time, sepse dhe kam pas një lidhje të jashtëzakonshme bashkë. Ka qenë? Dhe Gerti për 8 vjet e ka majtë një jetë. Por ti duhet këtë qenë shumë e vështirë. Me fjalë nuk të regohet. Kujtime. Ajo, ato kanë gjenë vitet më të bukra tonat. A ishte një angel. Atë të mame kështë e kryu Perëndia për vete. Ishte me një zgjuarësi të papam e bukur. I mbaj të dy, bo. Këtu është një muaj para se ndronë të jetë. Jo. E di që ka qenë shumë vështirë, e vërtet e ndjej shumë këtë historinë të jave. I hapën njëherë albumet e kohë? Ai, absolutisht jo. Jo? Jo, absolutisht jo. Ne s'flasim, jo të shikojmë albumet. Shpresoj që ky tjetë hapi i parë dhe ai të vazhdoj të flasi dhe të vazhdoj të tregoj. Doja të ndaloja pak këtu Gerti. Një forcë e jashtëzakonshme ajo e mamas të ënda. Një fisnikëri dhe një elegancë dhe një vetë reflektim, kaq i bukur. Është shumë e rrallë për ta parë tek dikush që ka kaluar një dhimbje kaq të madhe. E di që ka vujt. Kemi vujt si familje. Vetë me gjë që jam krenarë që ajo aq e fortë që ja tregon me shef. Ajo mamë do ta vujt më shumë se mu. Normal që do ta vujt më shumë se mu.